Pyetja e dytë. Pyetja e dytë, Harben. Ajo çka mishët tuaj e kanë zili ma shumë të kjo, është suksesin tuaj, fizikun tuaj, apo gruan tuaj? Kefa, pyetje regjia. Vëllaj, që këtë pyetje, s'po di si mu përgjigj, a më në pe marë pyetjen e fundit. Si që ato ditë parat, s'pesoj asë njona se janë është. Pyetja është, qka, ajo çka miqtë tuaj e kanë zili ma shumë tek jo? Është suksesin, fizikun, gruan. Ti po thuhet treta. Tre. Gruan. Okej. Okay. Çopa? Ka me thonë. Fizikun? Jo me fizikun, për momentin jo. Për momentin. Edhe pak. Po, kur e kanë të shtëpia. Okej, okay, ngëm. Ha. Tash nëse nisi me folë me dhonë përgjigje të mamë për televizion i bjen që të trija, të bëdhe në i kam. Kështë të me të jave. Po, dorën zemër, abden shumë herë me mua betë të bo me shokë, më kanë thonë, abden, pse me vla ty nuk për tirë në herë, gruja jo, të abden, që kur neve. Oh. Shka, si zbën telefoni. Edhe, po me nejë që ajo është ajo pjesët që unë kam mua betë shumë të mirë me to, dona shumë mirë dhe i kom thonë, veç nëse. Vesh, nëse ka diçka për një metë, duhesh me më thirë. Për ndryshë, jam më thirë 15 herë, vesh përse tu ka te këty. Se one jam me në urinë dhe du me najtë me ta. Ta najtë tjetëra është, nëse ajo thirë, one edhe nëse jam të gjujt me armë, e dinte, one e ngrej kështu, e shti telefonin edhe i përgjigjna, se e di që do të më konë diçka për një metë që duna me u përgjigj. Nice. Asë njerë së ndodhë, mos më ja qelë telefonin grusta. Bravo, fantastike. Po, më thirë shpesh, jo. Perfect, fantastique.